Depozitat monetare të udhëheqjes së lartë komuniste ishin justifikuar në rangjet sekrete si depozitat partisë për nevojat e shërbimit sekret, për nevojat financimit lëvizjes marksiste-leniniste në botë dhe për nevojat e partisë në rast lufte në Shqipëri. Qelësi depozitave monetare të Enver Hoxhës në Perëndim ishte haki Toska, ndër detyrat ekzekutive më të rëndësishme të Toskës ka qenë ajo e zëvendës kryeministrit në periudhën 16 shtator 66 18 nëntor 70 dhe ajo e ministrit financave në qeverinë e fundit me Mehmetshehu. Ministrat tjerë të financave që kanë pasur informacion për arin kanë qenë Ramadan Qitaku, ministër nga vitin 44 deri në vitin 48, Abdyl Klezi, Alex Verdi, Lefter Goga, Haki Toska, Kiriako Mihali, Andrea Nako e tjerë. Të gjithë kanë vdekur dhe i fundit ishte Kiriako Mihali, që jetoi deri në vitin 2009. Sidomos dëshmitar të rëndësishëm për arin kanë qenë Ramadan Qitaku, që vdiqi denigruar nga Enver Hoxha, edhe Abdyl Klezi, që u pushkatua nga ai si tradhëtar dhe sabotator në vitin 76. Sipas të gjitha mundësive, Klezi u shduk më tepër si një njeri rrezikshëm që kishte dieni për floririn e fshehur, por mendohet gjithashtu se mandat ministerial jo pak i rëndësishëm ka qenë ai i Haki Toskës në kohën e ngjarjeve që përfunduan me vrasjen e Mehmetshehut dhe konfiskimin e llogarisë së tij bankare në Perëndim. Duhet theksuar se depozitat monetare më të rëndësishme të udhëheqjes komuniste në Perëndim i kishin tre persona. Ata ishin Enver Hoxha, Hysni Kapo, Mehmetshehu. Pas goditjes Mehmetshehut dhe marrjes depozitave të tij, vendin ia zuri pasardhës si Enver Hoxhës, Ramiz Alia. Ky fundit është edhe njeriu që drejtoi lëvizjet e arit në vitet e fundit të regjimit komunist. Sipas dëshmitarve, edhe në vitet 60, 70 apo 80 shekullit kaluar, ka pasur kalim të sasive të arit nga porti i Durrësit. Kjo ka ndodhur në kohën kur kryetar degëve të punëve të brendshme në këtë rreth kanë qenë Lilo Zeneli, Kopi Niko, burri i tezës Fatostanos, i njohur si persekutor profesionist, dhe Kaplan Shehu. Në prag të kapitullimit të regjimit komunist, Ramiz Alia ndoqi edhe një taktik që kishte të bënte me sigurimin e dytë financiar të klasës të politike. Në periudën 1988-90, kanë lënë Shqipërinë sasi tjera ari, që kanë ikur kryesisht nga aeroporti Rinasit. Më 7 qershor 1992, presidenti Berisha me anë të një letre i kërkoi autoriteteve zviceriane ndihmën e tyre në lidhje me arin shqiptar që ndodhej në Zvicër. Për këtë qëllim, guvernatori Bankës së Shqipërisë Ilir Hoti autorizoi më 1 mars 1993 firmën ligjore Ponsend Barluzer edhe partnerët antar të avokaturës së Gjenevës, që të vepronin emër të autorizuesit për të zbardhur llogaritë hapura nga Banka e Shqipërisë në Zvicër. Policia e aeroportit Zyrihu, divizioni kriminal, më 11 mars 1993, kanë hartuar raportin me lënd, ndryqime në lidhje me dhënjën e arit, me prerdhje nga Shqipëria, me fluturimet e zvisar SR 459 të trekorrikut 1989 dhe 19 shkurtit 1991. Ky raport ndër tjera ka këtë përmbajtje. Hetimet në lidhje me çështjen e përmendur më sipër pranë shërbimit sigurimit të aeroportit kanë dhënë rezultatet e mposhtme. Më trekorrik 1989, me fluturimin SR 459 nga Tirana, kanë mbritur 3100 kg arë. Kjo dërges ishte pritur dhe depozituar nga shërbimi i sigurimit. Më 5 korrik 1989, kjo dërges u transportua në MAT Securitas dhe u zhdoganua nga kjo e fundit. Hetimet pran MAT kanë treguar se dërgesa ishte zhdoganuar duke përmbajtur lingotat e arit dhe të argjendit, si moneda me një vlerë prej 19.7 milion frangash. Gjithë dërgesa u çua me urdhër të Union Bank në Zvicër. Në lidhje me datën 19 mars 1991, policia e shtetit Zyrihu deklaroi se nuk ka pasur fluturime nga Tirana në Zyri. Nga dy datat e tjera të fluturimeve, 18 dhe 21 shkurt, nuk ishte dhënë për depozitimari. Rezultati jetimeve paraprake të policisë së shtetit Zyrihut në lidhje me dhënjen e arit me prerje nga Shqipëria është tepër interesant. Të dhënat dhe dokumentat që kanë qenë të mundur të mblidhen nga Shqipëria dhe për cilat bëhej fjalë në kuadrin e hetimit, në fakt nxjerrin pa transferimet shumë të ari nga Tirana në Zyri. Ndërmjet viteve 88-91, pra duke qartë
nga hetimi zviceran, se sasi të konsiderushme ari, të cilat duke i se kishin lënë Tiranën, në fakt asnjëherë nuk ishin arritur në zyri, do se hetimet nuk u quan si duhet deri në fund, për shkak të kohës së gjatë që kërkohet në raste tilla dhe për shkak të ndryshimit pushtetit në Shqipëri, ato provuan se nga Shqipëria kanë lëvizur sasi jo të pak të ari, në fund të viteve 80, kur po dukej akoma më qartë falimentimi regjimit komunist në mbarë lindjen dhe veç mas në Shqipëri. Ajo që e vlen të theksohet është fakti se nuk është vetëm Zvicra, foleje e fundit e i pjesetarit shqiptar. Ajo ka qenë edhe vend transiti këti ari, në vendet e Amerikës Latine apo Kanada, ndodhet një sasi jo e vogël ari, e cila ka bërë burgjez, pinjoll të grabiqarë dhe dikurshëm, pinjoll të shtresës mordinere që ka pasur ndonjëherë Shqipëria, ari shqiptarve i grabitur nga komunistët, përgjithsisht nuk është përdorur për qëllime shtetërore, por është vjedhur nga ta që kanë marrë drejt për drejt në grabitje, pjesë. Ka shkuar për llogarit udhëheqjes lartë komuniste, si në Zvicra, apo Amerikë në Jugut, apo të Veriut. Ndër njerëzit më të pasuruar me arin shqiptar janë klani Hoxha, klani Kapo dhe klani Alia, si dega autonome e klanit Hoxha. Si pas publikimit bërë nga shqiptarja.com, referuar memorie.al, dhe që informacionit të mësipër, mësojmë se ari i Shqipërisë është transportuar në vendet tjera, si në Bashkimi Sovjetik dhe Gjerë. Para arin që është prodhuar në Rubik, rezulton të mos ketë hyrë në thesar një pjesë e mirë e ti. Në vitet e fundit të regjimit komunist, ka kaluar kufirin një pjesë yje voglari, e cila është depozituar në Perëndim, si pjesa tjetër. Një pjesë e parave të ardhur nga ari shqiptar, kanë ardhur në Shqipëri në formën e OJQ-ve, apo atët i vestimeve, që duket se nuk janë fitim prurse. Sikur se dihet, Ramis Alia është personi kyç në gjitha zhvillimet politike të Partisë Punës dhe njeriu që ka pasur më tepër dieni se kushdo. Pra arin e grabitur shqiptar, përgjigjet e tij në rastin konkret pas viteve 90, të bindin akoma më tepër për përzierjen e tij në çështjen e Floririt. E ndërkohë të ndalojmë disa çaste të figure hakitoskës, kush ishte ky njeri, çfarë përfaqësonte. Sipas enciklopedisë shqiptare, Hakitoska ishte një nga udhëheqësit e partisë dhe të shtetit, antar i biros politike të Komitetit Qendror të PPSH-s në vitet 61-81, lindi në qytetin e Gjirokastrës më 8 maj 1920 në një familje të varfër, që në rini përqafoi idet komuniste dhe zhvilloi veprimtari revolucionar, antar i Partisë Komuniste me themelimin e saj. Gjatë luftës nacional-shqirimtare, zhvilloi veprimtari të gjerë për krimin e organizatës së rinisë komuniste dhe për të forcuar organizatën e partisë në qarkun e Gjirokastrës. U caktua komisar politik i brigadës 6 sulmuese në vitin 44, ku punoi pa u lodhur për edukimin politik dhe ideologjik të partizanëve dhe kuadrove. Pas shlirimit vendit, punoi me gjitha forcat për ndërtimin e socializmit në Shqipëri. Antari Komitetit Qendror që kanë Kongres i dytë në vitin 52, kandidat i biros politike që nga vitin 56, sekretari Komitetit Qendror në vitet 56-66 dhe 70-76, zëvendës kryetari Këshillit Ministrave në vitet 66-70, ministri Financave në vitet 76-82, ka dhënë ndihmës për zhvillimin e pandërprerë të ekonomisë dhe të kulturës socialiste, për forcimin e pushtetit popullor, ka luftuar me vendosmëri për mbrojtjen e vijës marksiste-leniniste të partisë, kundër imperializmit, revizionizmit modern dhe gjithë armiqve të tjerë të brendshme të jashtëm, deputet në Kuvendin Popullor, në të gjitha legjislatura. Faleminderit.